Danke. Du bist gekommen, ja, wir gehen so, Chushoko, Klippi, Chushoko, Kanga, Pse kemi Bub, Pse kemi Ons, du bist gerade schon so, da kemi schon mal vor der Tarnung, bis hier ist du noch ordentlich, der Fall in der Rimi, hast du nie die Maskore, sie haben eine Galerie, sie haben Schuhe, sie haben Trafik, die dann, hast du nicht sprechen. Mastina, schon, Afrima Zula, Mas Afrima Zula, du bist schon der Kreize, kann man die Tour nicht mehr, Bruno, aber nein, ja. Mas nei, hast du, Tekst shkruci, Arsim Bonjago, dhe krejt përgjësin që jenë bojnë, në bojnë, Pixel. Dozë dhe përgjësit. Ata janë që kam përnu, dhe të vërtet në mu, se është gjera parë që kam përnu, me dritë edhe me kongë, shumë jenë mënu me muve që që allo më bujnë allo më tarë me në s'kom jaru kërë, ata janë që gjithë mund ka me kërë me muve, në dhe shumë Pixel. Por ju kalzova që ja në fillim s'du me zxatë shumë. Këna që me falenderës shumë që keni ardhë, të falenderu më një gjithë, gjithashtu edhe ata që kam punu me mujtë për i nëntorët, se nëntorë kemi fillu për mi bo gjirimet, kangët. Klipi është realizu në Durrës, është realizu në Tiranë, edhe është realizu në Prishtinë. Tri lokacioni kemi ndru me Pixels, gjithmonë të ljusë kvalitet, sa ma mirë për medalë, klipi. Dhe njerë, falemderit gjithve që kemi gjithë kohë marë, se koha ju i kushtan shumë, e dirëve. Veç falemderit dhe njerë të këshyrim se qka ka bu, Sokoli, se a kam lejë që i kumë hupin në torit, dhere prillë qëtë kohë. Falemderit shumë edhe njerë të ju. Falemderit shumë. A të përqojnë.